Prej disa ditësh, banorët e Kodërvilës në Durrës janë ngritur në protest kundër ndërtimeve të 4 godinave peskaçe që do të kryhen në këtë zonë nga një firmë ndërtimi. Ata deklarojnë se shqetësimi i tyre është anashkaluar nga institucionet e të gjitha niveleve, duke theksuar se dhe vendimi i marrë në fshatësi nga gjykata e apelit nuk ka dhënë drejtësi. Jemi në fazën ku gjykata e apelit në një dhomë këshillimore, të cilën ne nuk kemi njoftuar në asnjë lloj momenti, merr një vendim nga disa gjyqtarë të cilët tashmë njihen se kush janë dhe janë të korruptuar nga fillimi deri në fund, që nëpërmjet procesit vettingut ata do të lënë shumë shpejt detyrën. Dhe jemi përpara një akti korruptiv ku jo vetëm gjyqtarët, po edhe ekspertë të gjykatës korruptohen kundrejt një procesi të tillë të degradimit jo vetëm terrenit, po të rrezikut të gjitha pronave aktuale, siç ju mund ta shihni pallateve që keni këtu, nga ana tjetër janë të gjitha shtëpitë ulta, por nuk rrezikohet vetëm kjo. Kodërvila njihet për seismologjinë, njihet nga ana, dihet që kjo pron ka probleme për sa i përket pjesës gjeologjike dhe këto janë të shprehura kryesisht në pjesën e oponentës teknike, janë të shprehura edhe në studimin e kryer nga vet firma teknike për sa i përket gjeologjisë nga Altea 2000 dhe nga ana tjetër pa i marrë parasysh të gjitha këto, vetëm për çështje letrash të dorëzuara në sistem dhe pa verifikim terreni, jemi përpara faktit që bashkia nuk she asnjë lloj kriteri dhe jep një leje ndërtimi, duke futur në konflikt pronarin dhe duke futur në konflikt të gjithë banorët me njëri tjetrin. Jemi përpara faktit të lejeve abuzive, duke qenë se banorët kanë shprehur her pas here jo vetëm ankimime në të gjitha instancat përkatëse, por nga ana tjetër i është drejtuar bashkisë dhe Agjencisë Kombëtare të Zhvillimit ku kemi marrë përgjigje që këtu nuk do të kishte një leje ndërtimi. Atëherë pyetja e madhe është, çfarë interesi ka zoti Qajaj në këtë lloj mesi në zhvillimin e këtij projekti? Sepse nëse do të shkoni në detaje, gjë që nuk e ka bërë gjykata apelit dhe nuk ka marrë në konsiderat asnjë nga dokumentacionet e dorëzuara nga të dyja palët, atëherë do të po ti kishte marrë në konsiderat do të shikte që ka shkelje pafund në këtë leje ndërtimi dhe kjo leje është jo legjitime. Dhe i kërkoj zotit Qajaj që të marri dhe të hulumtojë sa nuk është vonë, sepse do ta gjejmë Kodërvilën në qendër në pjesën bregdetare të qytetit dhe kjo do të jetë gjëja më e vështirë për gjithë qytetin. Pas ditën e sëmërkurës, protestës e banorëve në Kodërvil janë bashkuar edhe demokratët dursak. Ata kanë mbështetur kërkesën e qytetarëve që janë kundër ndërtimeve, pasi kjo është një zonë me rrezikshmëri të lartë. Banorët tregojnë se dokumentacioni mbi të cilën është dhënë leja ndërtimit nuk është as i plot dhe as i sakt. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, deklaroi për mikrofonin e Adrianet se forca politike që ai driton nuk është kundër zhvillimit të qytetit dhe aq më pak kundër pronarëve të lishëm, por nuk mund të vazhdohet me keqëverisje. Në mënyrë të veçantë, Durrësi është një shembull tipik i saj. Që në kryet herës dua të sqaroj që ne nuk kemi asgjë me pronarët e trullit, ata duan të zhvillojnë pronën e tyre dhe ne jemi partia e qendrës djathtë. Ne nuk kemi asgjë me biznesin, që kërkon të zhvilloj biznesin, sepse ne jemi partia e qendrës zgjatht, po ne kemi shumë gjë me Valjush Dakun dhe me Tiranën, kemi shumë gjë me mënyrën se si ka degraduar, këtë qeverisje. Kujtoj që në 2015-ën, Këshilli Bashkiak ka miratuar fondin për një plan rregullues. Plani rregullues nuk është bërë akoma, sepse ky është mekanizmi që ka lejuar abuzimet makabre që po bëhen me prona dhe me lejet e ndërtimit që jep Dako. Kjo leje ndërtimi e dhën këtu ka probleme shumë të rënda gjeologjike, ka dhe probleme shumë të rënda mjedisore. Dhe ky është një degradim në çdo aspekt. Dje është një pamje këtu. Ky është Durrësi i dieshëm. Del qytetari, shef në televizion se çfarë ndodh me degradimin e qeverisjes me dhënien e leje ndërtimi klientelistë. Del përpara shtëpisë dhe ky është Durrësi, i mbytur nga plerat. Shkon në shtëpi, shikon se si Parlamenti Hollandez ka vendosur që të vendoset regjimi vizave në Shqipërinë. Shikon në shtëpi se si zgjedhjet janë blerë, janë shantazhuar votuesit. Është kërcënuar administrata në Durrës e kudo në Shqipëri. Dhe vetëm ajo që i vjen në mendje qytetarit nuk ka rëndësi, është banor i hershëm këtu. Është arsimtar, është pensionist, është infermier, e vetëm ajo që i vjen në mendje është të ikim nga ky vend. Pra ajo që afron Partia Demokratike është që nuk ka arsye të largohen shqiptarët. Me 21 qershor duhet të jemi të gjithë bashkë, se është më e mbarë dhe më e mirë për Shqipërinë që ti ke Edi Rama se sa të marrin rratin shqiptarët. Dhe Edi Rama ka provuar që një vetëm një gjuhë. Edi Rama, Dako e gjithë me radhë,
zbrapsen vetëm me logjikën e bashkimit, me logjikën e forcës. Protesta një ditë më parë është shoqëruar me tension dhe debate midis pronarëve të Trullit dhe banorëve. Ndërsa banorët kanë deklaruar se do të vazhdojnë të kërkojnë të drejtën e tyre në secilin nga institucionet përgjegjës, pasi këto ndërtime rrezikojnë seriozisht jetën.